Salesh. Tani dëgjo, se unë do të filloj sa mirë relaksuar të emision me ty, edhe pse ke 7 vjetë që s'ka artu, edhe pse bashkë kemi folur prej vitesh. Sot të flasë zoti kryeministër, Edi Rama, flasë me ju, flasë me ty, si e ke qefin? Po të thuj si të dush forse. Se ke problem? Jo, farë. Dakor. Më bje një pecet se ma derdi Arjani këtë birën. Ma derdi Arjani, thot, na, opa. E derdi vetë, tani sapo. Bje të pecet e Sofi. Jo, ti e derdi se unë se preka fare. E më s'ka gjithë, që në sigarë. Ose duke parë timonin u... Po, pra. Të pëlqen timonin? Jo, bira. Po timonin? Mirë më mirë, shumë mirë është. Vazhdo tani, hajde. Më thuaj që kemë ngut. Jo, në ditë e gjysë do të lë të lirë. Se kam me ngut, më jo nuk. Në ditë e gjysë do të lë të lirë. Nuk kam me ngut. Dëgjoj. Mos e më përtesë, ta afrohem pak të fus pak duart. Ku? Në trup. Në trupin tim. Mm. E ke bezdi? Për të kërkuar çfarë? Për të parë nëse ke antiplumb apo jo. Po më hajde shiva. Se ke bezdi? E kam bërë me doktorin kur erdhi këtu para ca vitesh, atëherë kur hap llafi që lëviz me antiplumb kështu, e preka, e futa duart dhe po